Friska e fleshi informativ i orës 9:30, por pa undar ende, do të kalojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Brikena Meta nga Kulcyra, sepse sot është festa kombëtare e Greqisë, 28 tetori që shënon të ashtu quajturën Joja Greke. Kjo ditë kremtohet edhe në zonat minoritare të Shqipërisë, ku i pranishëm do të jetë edhe zëvendës ministri i jashtëm grek. Lidhemi me Brikenën për më tepër. Brikena, përshëndetje. Përshëndetje, jemi në Kulcyrë, ku ka forca dhe shumë të policie për të pritur aktivitetin që do të zhvillohet ashtu si për vit në fakt, këtu në gryzën e Kulcyrës, në varezat e ushtarë dhe grek. Pritet që të i ketë autoritetin nga të dyja palët, të cila do të marrin pjesë në këtë ceremoninë, ndërkohë që më herët ishte lajmëruar edhe për një protest që pritet të zhvillohej nga shoqatat patriotike, por duket se ata nuk janë lejuar nga policia, e cila ka ngritur posaçërisht të shumta gjatë gjithë rrugës, duke nisur nga ura e Leklit, që është kthesa e cila të orienton për në kryqën e Kulcyrës, por gjithashtu edhe nga forcat e tjera të policisë, të cilat janë të stacionuara pikërisht këtu përpara varezave të Kulcyrës. Situata duket e qetë deri këto momente dhe ende nuk ka mbërritur askush në fakt. Për të nga pjesëmarrësit pritet që të jenë pjesë e ceremonisë së ditës së sotme, e cila është njoftuar se do të zhvillohet pikërisht në orën 10, dhe ne jemi ende në pritje për të pritur se sa do të jenë personat të cilët do të vinë nga Greqia apo edhe ata që pritet të vinë nga Shqipëria, ndërkohë që siç e thash edhe më herët, protesta që ishte paralajmëruar nga shoqatat patriotike, e cila ishte njoftuar në rrjetet sociale, nuk është zhvilluar. Ne kemi vënë re gjatë rrugës që ka patur kontrole të policisë të ushtruara në midhet e transportit, kryesisht në furgona, të cilat transportojnë pasagerë për gjatë si akti rrugor, sigurisht për të kryer kontrole dhe për të identifikuar ata personat të cilët ndoshta do të kanë dëshiruar që të jenë pjesëmarrës në këtë lloj ceremonie. Ata nuk janë lejuar edhe një vit më parë, pikërisht në sheshin e Tërcizit në Gjirokastër, ku kanë tentuar që të bëjnë një protest të tillë të ngjashme, ndërkohë që zhvilloi ceremonia në Bularat, dhe si duket përsëri ka ndodhur e njëjta gjë edhe këtë ditë, nuk janë lejuar nga policia. Ceremonia ashtu si çdo vit do të zhvendoset pas përfundimit në varezat e Kulcyrës, ku do kryhet edhe mesha, do të zhvendoset në Bularat, në varezat e Bularatit. Pritet që të ketë dhe përfaqësues lart nga autoritetet greke, por mbetet për të parë gjithçka në vijim se sa do të jetë pjesëmarrja dhe kush do të jenë në fakt pjesëmarrësit në këtë ceremoni. Faleminderit Brikena për informacionin që përcjolle. Faleminderit juve.